Pavarësisht se rikonstruimi i rrugës Murat Bavqari në Tetov, një nga më të frekuentuarat në qytet ku gravitojnë edhe dhjetra biznese private, ka filluar muaj më parë, punimet asesi të përfundojnë. Banorët ankohen se zvarritja e punimeve ka dëmtuar jo vetëm ekonominë, për shkak se lokalet nuk punojnë, por shkakton kaos edhe në trafik dhe dëmton makinat e qytetarëve. Këtë dyqanit jam shilë, me këtë biznis që gjion të panon që këtë Murat Bavqari, e kanë zhduk pazarin, i kanë zhduk këtë gjojet këta. Këto për momentin këto sponuat kur gjo, hish kur gjo sponuat. Me plunin e kam bajt plunin, kitanat. Pengon vetorat, pengon shqitësit ditën e pazarit, pengon njërzit tjerë që vinë qytet me vetorat. 7-8 mujë një uvë më bëhat. Gryka e Tetova së shëshje e banë, marësin e kemi këtë nartë, plunin ma, pisleki ma. Nuk ka nevoj edhe unë të thëmë, po e shqip një vetë ju me kamerët qisha, edhe komësërit nuk mund të kalonë, jo vetorat. Shifë në vetë atit, kjo punë është më pak 8-9 mojë që i kanë fillu kështë u të bëjnë. Kryetari e komunës së Tetovës Teuta Arifi refuzoi të sqaroj arsye në zvaritje së punimeve, por tha shkurt se projekti të përfundoj. Problemi kryesor i kësaj rrugë kanë filluar të bëjnë pikërisht këto shakte që janë të ngritura mbi nivelin e duhur dhe të cilat shpesh janë pasoj për prishjen e motorave të makinave dhe ndodhë që vajt ju derdhet edhe në për rrugë si që është këtu. Projekti për asfaltimin e rrugës Murat Bavqari ka filluar rreth 5 muaj më parë. Autoritetet arsyetojnë se punimet janë zhagitur për shkak të ndërhyrjes në rrjetin e kanalizimit.